Të nderuar televizionistë, dashur më Krishtin, jau ku takuam përsëri në emisionin Besimi I Krishterë Orthodoks. Në këtë emision së bashku me ju dua të ndaj disa fjalë për një krenë shumë të madhe që ne të Krishterë Orthodoks presim ta kremtojmë këtë të shtunë në mbrëmje që kulmon në shërbesën e mëngjesorës dhe liturgjinë njënore të dielën, por ashtu ne do të mblidhemi përsëri në kishë në të hënën që quhet hëna e shpirtit të shenjtë. Pra, të dielën e 8 mbas Pashkës ne kremtojmë zbritjen e shpirtit të shenjtë 50 ditë mbas ngjalljes së Krishtit. Kjo ditë quhet Pendikosti ose 50 dhjetore, sepse në këtë ditë shpirti I shenjtë zbriti me fuqi mbi apostujt, ashtu siç na thotë dhe Kisha Ortodokse në himnin e saj. Ja tani ne kremtojmë Pendikostin, ardhin e shpirtit të shenjtë, përmbushjen e premtimit dhe gjithashtu shpresën tonë. E kremtja e Pendikostisë rrjedh nga dhjata e vjetër. Pendikostia ishte një nga të kremtet kryesore në vitin liturgjik të judejve, sepse ata mblidheshin 50 ditë mbas Pashkës judaike, për të kremtuar me gëzim dhe me mirënjohje për dy arsye. E para, kujtoni dhënien e ligjit nga Perëndia në Mojsiut në Malin Sina, po ashtu ata kujtonin gjithë përkujdesin e Perëndisë për ecejaket e popullit Izraelit për 40 vjet në shkretir. Ky është një ditë e falënderimit për shijimin e frutave të tokës që populli I sillte në tempull që Perëndia ti bekonte. Vetë Zoti Jezu Krisht, duke qenë një jude I devotshëm, ai e festonte këtë të kremte, siç na thuhet edhe tek Ungjilli sipas Joanit, që ne e lexojmë edhe këtë ditë. Edhe ditën e fundit, ditën e madhe të sakramentës, dhe këtu bëhet fjala për ditën e Pendikostisë judaike, Jesu I qëndroi e thiri duke thënë, kush ka etje, le të vijë tek unë e le të pi, ai që më beson, siç tha shkrimi, lumeju I gjallë do të rrjedhin nga barku I tij. Dhe këtë e tha për frymën që kishte për të marrë ata që do të besonin, sepse ende s'ishte dhënë fryma e shenjtë, sepse Jesu I ende s'ishte lavdëruar. Në dhjatën e re, dita e shajeve ose dita e Pendikostisë ka një kuptim tjetër ose më mirë është përmbushja e plotë e kësaj dite festive për judentë. Në ditën e 50 mbas ngjalljes së Krishtit, Shpirti I Shenjtë dërgohet mbi apostujt sipas frenetimit të vetë shpëtimtarit. Dhe unë do të lutem Ati dhe Ati do t'ju jap një ngushëllues tjetër që do të qëndrojë gjithmonë me ju. Frymën e së vërtetës që bota nuk mund ta marrë sepse nuk e sheh dhe nuk e njeh, por ju e njihni sepse qëndron me ju dhe do të jetë me ju. Po ashtu Zoti Jezu Krisht u tha apostujve, ka mende shumë për t'u thënë juve, por tani nuk mund t'i mbani. Po kur të vijë ai, Fryma së vërtetës do t'ju udhëheqë në gjithë vërtetën, sepse nuk do të flas për vetes, por do të flas sa do të dëgjoj dhe do të tregoj juve ato ngjarje që do të vinë. Ai do të më lavdëroj, sepse përsimet do të marr dhe do të tregoj juve. Po kur të vijë gushëllimtari, të cilin do t'ja dërgoj unë juve prej Atit, Fryma së vërtetës që buron prej Atit, ai do të dëshmoj për mua, por do të dëshmoni sepse që në fillim jeni bashkë me mua. Dhe zbritja e parë e Shpirtit të Shenjtë mbi apostujt, I cili buron nga Ati dhe dërgohet në botë nga Biri, e shikojmë kur Zoti Jezu Krisht u ngjall dhe u shfaq tek apostujt. Më konkretisht e Ungjilli sipas Joanit lexojmë. Dhe Jesu pra u tha atyre përsëri, paqe me ju. Si më dërgoi Ati dhe unë ju dërgoj juve. Dhe si tha këto fryu dhe u thot atyre, merrni frymë të shenjtë. Kujt ja falni mëkatet, u janë falur atyre. Kujt do t'ja mbani, u janë mbajtur. Kjo ardhe parë Shpirti I Shenjtë nuk është as pak më e vogël se në ditën e Pendikostisë, por ndryshimi është se në ditën e Pendikostisë Shpirti I Shenjtë erdhi me fuqi I dukshëm tek apostujt. Zoti Krishti kishte palëmëruar nxënësit për këtë veprim ynor, ashtu si na thuhet e libri Veprave të Apostujve. Duke qenë bashkë me ata I porositi të mos largohen nga Jeruzalemi por të presin premtimin në Atit që e dëgjuat për me, sepse Joani pagëzoi me ujë, por ju do të pagëzoni me frymë të shenjtë jo pas shumë ditësh. Për këtë arsye apostujt dhe gjithë dishepujt qëndruan në Jeruzalem, siç thuhet tek libri Veprave të Apostujve. Këta të gjithë vazhdonin me ngulim në një mendje në faljen e lutje bashkë me gratë dhe me Marinë tëmën e Jesuit bashkë me vëllezërit e tij. Shpirti I Shenjtë erdhi 10 ditë pas që Krishti u ngjit në qiell, ashtu siç na thot përsëri libri I Veprave të Apostujve. Dhe kur erdhi dita e Pendikostisë, ishin të gjithë me një zemër në të njëjtin vend dhe papritur bën një shëtim nga qielli si një re që fryn me fuqi dhe mbushi gjithë shtëpinë ku ishin duke ndenjur. Dhe duke mbi ta gjura po si prezjarit që ndashin dhe ndenjin mbi gjithë secili prej tyre. Dhe u mbushën të gjithë me frymë të shenjtë e zonë të flisin me gjuhë të tjera sikundër fryma e shenjtë Perëndisë, fryma e shenjtë u jepte të flisin. Dhe porinin në Jeruzalem judej burra me frikë Perëndie për çdo kombi në qiell, dhe kur bë ky zë u mbrollën turma dhe u tërbullua
sepse gjithë secili dëgjonte ata duke folur në gjuhën e tij. Edhe të gjitha biteshin e çuditshin duke thënë njëri tjetrit: "Ja, nuk janë Galilea të gjithë ata që flasin. Dhe si gjithë secili nga ne dëgjon në gjuhën tonë, në cilën kemi lindur, part me Delamit dhe ata që rinin në Mesopotami, e në Jude, e në Kapadoqi, në Pont, e në Azi, në Frigji, në Pafili, në Egjipt, në anën e Libis pranë Kirenezës, dhe të ardhur nga Roma, Judej e Prozelit, Kretas e Arab, i dëgjojmë ata duke folur në gjuhën tona madhërit e Perëndisë." Ardhja e Shpirtit Shenjtë në këtë mënyrë me fuqi është përmbushja e dukshme e vetë lutjes që Zoti bëri Atit, ashtu si i tha dhe nxënësve: "Dhe unë do t'i lutem Atit tim dhe do t'i jap një ngushëllues tjetër që do të qëndrojë gjithmonë me ju." Dërgimi i Shpirtit Shenjtë është një marrëveshje e re nga Perëndia me Izraelin e Ri, pra me Kishën Apostolike, sepse me zbritjen e Shpirtit Shenjtë kemi ditëlindjen e Kishës Apostolike, sepse atë ditë u pagëzuan 3000 veta. Dhe Shpirti i Shenjtë vjen të banojë brenda trupit të Krishtit, që gjithë secili për tyre është një qelizë e gjallë e këtij trupi. Besimtari në Krishtin bëhet një Krisht me anë të Shpirtit të Shenjtë, që zbret dhe qëndron jo thjesht mbi ata, por brenda zemrës së tyre. Ashtu si na thot dhe profetizon profeti Jezikel: "Do t'jap një zemër të re dhe do shtije brenda jush një shpirt të ri. Do të heq nga mishi juaj zemrën prej guri, do të vë brenda jush shpirtin tim dhe do të bëj që ju të esni sipas statuteve të mia dhe ju të respektoni, zbatoni në praktik dekretet e mia." Ky veprim hynor e trajton edhe vet apostull Pavli në letrën drejtuar hebrejve. Por dhe fryma e Shenjtë na dëshmon se mbasi pati thënë më parë: "Kjo është beslidhja që unë do të bëj me ata pas atyre ditëve, thot Zoti, unë do t'i jap ligjet e mia në zemrat e tyre dhe do të shkruaj në mendjet e tyre." Dita e Pendikostisë quhet nga kisha dhe dita e shën trenis, sepse atë ditë kur e prifti ose prifti që celebron liturgjinë hynore, lutet për zbritjen e Shpirtit të Shenjtë mbi popullin e Perëndisë. Është e vetmja ditë që ne ulim në gjumë mbas Pashkës. Gjatë gjyrinzimit, prifti lexon disa urata të gjata për zbritjen e Shpirtit të Shenjtë. Një nga ato urata na thuhet: "Ti i cili në ditën e fundme dhe të madhe të shpëtimit ton, ditën e Pendikostisë, na shfaqe misterin e shën trenis." Kjo gjithashtu shpjegon pse Kisha Ortodokse përqendrohet më shumë në këtë ditë në misterin e trenisë së Shenjtë dhe të hënën e Pendikostisë në personin hynor të Shpirtit të Shenjtë. Prandaj ajo quhet edhe dita ose hëna e Shpirtit të Shenjtë. Dogma e trenisë së Shenjtë është një temë teologjike e të sekretës së Pendikostisë. Në adhurimin e Kishës Ortodokse gjejmë himne të mrekullueshme që shpjegojnë këtë dogmë, që është dogma bazike. Erani o popuj të imnojmë trinin e njëshme, birin, atin e me shpirtin e Shenjtë. Sa ati lindi pa mot birin e bashkë amëshuar dhe të bashkë fronshëm. Dhe shpirti i Shenjtë ishte të kati, i lavdruar me birin, një fuqi, një qënje, një hyni, të cilin e adhurojmë të gjithë dhe themi: "Shenjtë Perëndi që i krijove të gjitha me anë të birit në bashkëpunim me shpirtin e Shenjtë. Shenjtë i fuqishëm me anë cilës kemi njohur atin dhe shpirti i Shenjtë erdhi në botë. Shenjtë i pavdekshëm, shpirt gushëllimtar që dërgohet për Atin, trini e Shenjtë, lavdi më ty." Misteri i trinisë së Shenjtë na zbulon vetë Zoti Jezu Krisht, fjala dhe biri i Perëndisë, dhe ai pasi u ngjall për së vdekurish, u shfaq apostujve dhe i urdhëroi: "Shkroni pra mësoni gjithë kombet dhe i pagëzoni në emër të Atit, të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë." Mësimi i Kishës dhe eksperjenca e saj më e thellë është se ka vetëm një Perëndi, sepse është vetëm një At. Në shkrimin e Shenjtë, termi Perëndi me pak përjashtime përdoret kryesisht si emër për Atin. Kështu biri është biri i Atit dhe Shpirti i Shenjtë Shpirti i Atit. Biri ka lindur prej Atit dhe Shpirti i Shenjtë buron prej Atit. Të dy në veprim pa kohë, por jetshëm të vetë qenies së Atit. Në këtë pikpamje, biri dhe Shpirti i Shenjtë janë një me Perëndin dhe në asnjë mënyrë të ndarë prej tij. Kështu uniteti hyjnor përbëhet nga Ati me birin e tij dhe shpirtin e tij, që ndoset të dalluar nga Ati janë të bashkuar përsosmërisht me të. Çfar është Ati, janë gjithashtu biri dhe Shpirti i Shenjtë. Ky është mësimi i Kishës Ortodokse. Biri i lindur prej Atit dhe Shpirti i Shenjtë i buruar prej Atit kanë të njëjtën natyrë hyjnore me Perëndinat, duke pasur të qenë një me Atin, homohusias, ose të bashkëqenshëm. Ashtu si Ati është një Perëndi që s'mund të shprehim, që s'mund të kuptojmë, që i padukshëm, që starin mendja, që i gjithë njënjën, këto i themi në adhurim për Atin në meshën hynore të Shenjtë Gujardit, po këto gjithashtu i takojnë dhe Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Çdo atribut hynor që i përket Perëndisë At, jetë, dashuri, urtësi, e vërtet, bekim, shenjtëri, fuqi, pastërti, gëzim, i përkasin gjithashtu dhe Birit dhe Shpirtit të Shenjtë.
qenia, natyra, esenca, ekzistenca e Perëndisë atë, birë dhe shpirti shenjë, janë absolutisht dhe në mënyrë identike një dhe e njëjta. Duke qenë një Perëndi, kemi një veprim dhe një dashuri hyjnore, kemi një njohuri, po ashtu, dhe një dëshirë hyjnore. Disa etër të kishës janë përpjekur dhe të ne hapin disa krahasime duke na sjellë misterin e Trinisë së Shenjtë sa më të kapshëm në mënyrë ilustrative. Për shembull, ata kanë na ka dhënë misterin se si Perëndia është 3 në 1 dhe 1 në 3. Si për shembull dielli, rrezja dhe drita, që të tre përbëjnë 1. Ose rënja, trungu dhe fryti i një peme, ose tri qeri të bashkuar që përbëjnë një flak, ose zjarri, drita dhe nxehtësia, ose ati është burimi, biri është lumi dhe shpirti i shenjtë është uji. Por është e nevojshme të theksohet se të gjitha fjalët dhe konceptet rreth misterit të Trinisë së Shenjtë janë të paafta për të na dhënë këtë mister, se si Perëndia është në tri persona, Atë, Birë dhe Shpirti i Shenjtë dhe të tre këta bëjnë një Perëndi të pandashme. Prandaj asnjëherë nuk mund të japim një koncept vizual, materialist për të kuptuar këtë mister hyjnor të Trinisë së Shenjtë. Perëndia mund të kuptohet deri diku nga njerëzit, përsa vet ai ju zbulohet njerëzve. Por do të dim, esenca e qenjes së tij trinitare mbetet dhe do të mbetet gjithmonë e pakuptueshme dhe papreshme, e paprekshme për mendjet dhe gojet e krijuara. Tu nuk e flasim vetëm për njerëzit, por edhe për qenjet e krijuara intelektuale, shpirtërore që janë ëngjët dhe fuqirat shpirtërore. Kjo nuk do të thotë se fjalët rreth Perëndis janë pa kuptim, por do të thotë se nuk mund ta shprehim dot këtë realitet. Perëndia krijoi botën dhe njeriu me anë të birit fjalës në shpirtin e shenjtë si shtuhet. Qejt u bën me anë të fjalës së Zotit dhe të ushtria e tij me anë të gojës së tij. Por ashtu na thuhet edhe për njeriu, ta bëjmë njeriu sipas shëmbulltyrës dhe gjashmërisë sonë. Pra këtu flitet për një shumës, ta bëjmë. Këtu flitet për shumësin e Trinisë së Shenjtë. Por dim se njeriu dështoi të përmbush vetveten në krijimin e tij unik sepse ai në vend që të bësh i ngjashëm me Perëndin, duke dëgjuar djallin, të ke shkëruar porosinë e Perëndisë mosa nga fruti i të mirës dhe të keqes sepse ditën që dua të vdesësh, ai fatkesisht u bë ngjashëm me djallin. Por Perëndia në dashurinë e tij nuk e braktisi njeriu, ndërmori vetë një veprim të veçantë për shpëtimin e njeriu. Kur humbush koha dhe bota ishte gati, fjala dhe shpirti i shenjtë që krijuan botën dhe njeriu erdhën përsëri të dërguar si apostull të Atit, por tani jo vetëm thjesht me anë të veprimeve dhe fuqisë së tyre, por në personat e tyre duke banuar personalisht në botë. Fjala u bë mish, i vetëm lindur i birë u lind si njeri si Jezusi i Nazaretit dhe kjo bën nga Ati i vetëm lindur nga Ati me anë të shpirtit të shenjtë nëpërmjet vegjëreshës Mari. Shpirti i shenjtë po ashtu zbriti mbi Jezusin si një pëllumb, kur ai u pagzua në lumin e Jordanit dhe në atë moment Ati dëshmoi për atë si bir i dashur. Shpirti i shenjtë duke vajosur Krishtin, me hirin hyjnor e tregon atë Mesian, të vajosurin, dhe e identifikon atë si me qingjin e Perëndisë që shtrojnë mëkatet e botës. Vetëm kështu ai mund të shirojë njeriu prej mëkateve të njerëzore, të pastrojë, të ndriçojë dhe ta shenjtërojë dhe hyjnizojë njeriu në personin e vet. Shpirti i shenjtë që ishte në Krishtin u dha të tërë njerëzit për t'i bërë ata gjithashtu bijë të adaptuar të Atit, ashtu siç na përmendet në shkrimin e shenjtë. Dhe do të jem si një At për ju, dhe do të jeni për mua si bije bija, thot Zoti i plot fuqishëm. Në zhvillim të përjeshëm drejt përsosmërisë, duke u rritur në një njeri të përsosur, pra njeriu arrin deri aty sa bëhet i ngjashëm me Krishtin në masën e shtatit të plotësisë së Krishtit. Dhe të gjitha këto bëhen me anë të Shpirtit të Shenjtë. Kështu në dhjatën e re dhe në ditën e Pendikostisë kemi Epifanin, shpaqjen për së larti të Perëndisë, Atit me anë të Birit në Shpirtin e Shenjtë. Te ne, po ashtu dhe ne ngjitemi në Shpirtin e Shenjtë me anë të Birit tek Ati. Dhe gjitha kjo realizohet në kishën tonë ortodokse me anë të doktrinës, adhurimit dhe jetës misterore. Jeta e kishës ortodokse është jeta e njerëzve në Trinin e Shenjtë dhe kjo jetë e njerëzve shenjtërohet nëpërmjet mistereve të kishës ortodokse, pagëzimit, mirosja, pendim, rrëfimi, kungimi, martesa, prifteria, evqelia, të cilat janë kanale të hirit ku shpirti i shenjtë që buron nga Ati dërgohet në botë me anë të Birit. Vetëm nëpërmjet këtyre mistereve bashkohemi me Perëndin triadik, i cili na përqafon në dashuri trinitare, ashtu si na thotë apostulli Pavli. Është një Zot,
një besim, një pagëzim, një perëndi dhat I të gjithëve që është përmbi të gjithë, për që është përmbi të gjithë, përmes të gjithëve me anë të birit dhe në ju të gjithë, domethënë nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë. Gjithë lutjet e Kishës sonë ortodokse janë lutje trinitare. Ne I lutemi Perëndisë Atë me anë të birit në Shpirtin e Shenjtë, ashtu si na thot dhe apostulli Pavli. Gjithashtu dhe fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse nuk dimë të çfarë të lutemi si duhet. Po vetë fryma lutet për ne me rënkime të pazëshme. Vetë jeta e re e të krishterë në kishë është si pas dashurisë, vullnetit të atit, ma në të birit në shpirtin e shenjë. Kjo jetë ka një qëllim të lartë dhe hynor, ashtu si edhe Zoti u tha nxënësve. Bohuni të përsosur, ashtu si kurse dhe ati juaj është I përsosur. Do me thënë, jeta e krishterë është jeta e Perëndisë, e realizuar të njerëzit ma në të shpirtit të krishtit. Njerëzit mund të jetojnë ashtu si Krishti jetoi, duke bërë sipas hirit bitë të Perëndisë në birin me anë të Shpirtit të Shenjtë, ashtu si apostulli Pavli u shkruan Romakëve. Po kemi marrë shpirt birërie, me anë cilën tharresim Abba o Atë, vetë shpirti dëshmon brenda bashkë me shpirtin tonë se jemi bitë të Perëndisë. Me anë të Shpirtit të Shenjtë, dërguar nga Ati nëpërmjet birit, njerëzit mund marrin pjesë në jetën, dashurinë, të vërtetën, lirinë, mirësin, shenjtërin, urtësin dhe diturin dhe fuqin e vetë Perëndisë. Kjo bindje dhe kjo përvoj ka bërë që në kishën ortodokset përvojt fakti që esenca e krishterimit është fituar, është të fituarit e shpirtit shenjt dhe hynizimi njeriut me anë të hirit. Ky hynizim quhet theosis, sepse me Perëndin gjithë gjërat janë të mundura. Pra, në kishën ortodokse, me anë të shpirtit shenjt që buron nga ati dhe dërgohet nga biri dhe gjendet në miset e kishës ortodokse, njeriu jo vetëm dëlqohet, shenjtërohet, por hynizohet, bëhet Perëndi. Në fund të kohës, Zoti Jezu Krisht biri I Perëndisë dhe biri njeriu do të di me lavdin e Atit. Ai do të bëj ta bëj të njohur Atin në tërë krijimin. Shpirti I Shenjtë do të mbush të gjitha gjërat dhe do të afsoj gjithçka që të jetë në bashkim me Perëndin me anë të Krishtit në përjetësi. Çfarë ne njohim dhe përjetojmë tani në botë si antar të kishës me anë të besimit, leximit të Ungjillit, adhurimit të mistereve të kishë ortodokse, do të manifestohet me fuqi në jetën e mbretërisë së ashme, në jetën e amëshuar të mbretërisë së Perëndisë, e cila tani është në zemrat e besimtarve, por ne presim që ajo të bëhet e dukshme në ardhen e dy të Zotit. Trinia e Shenjtë do të mbush gjithë krimin, Ati me anë të birë në shpirtin e shenjë. Çdo njëri ndryquar për Krishtin në shpirtin e shenjë, do të njohë Atin e padukshëm, ashtu si Zoti e tha. Edhe kjo është jeta e përjetshme të njohin ty, të vetmi dhe të vërtetin Perëndi dhe Jesu Krishtin që ti e ke dërguar. Po vjen ora, kur nuk do t'ju flas më me shëmbulltyra, po do t'ju flas haptasi për Atin. Kjo njohuri e perëndishme që fillon të zbulohet që këtu në tokë, në jetën e besimtarët ortodoks, është e mundur vetëm me banimin tek ne të shpirtit Perëndis, që mbush të gjitha në të gjitha, prandaj dhe kisha ortodokse, I lutet personit hyjnor të shpirtit shenjë me këtë lutje. O mbret qelor, ngushëllimtar, shpirtit së vërtetës që ndodhe shkudo dhe mbush të gjitha, thesarit të mirave dhe dhurues jete, eja e dëndëson dhe ne dhe spastrona nga çdo njollë dhe shpëtoj mirë shpirtet tona. Amin. Këtu të dashur më Krishtin, mendoj të mbyllim këtë emision kushtuar ditës së Pendikostisë, por të folur në emisionin tjetër për shpirtin e shenjtë, për personin e tretë të trinisë së shenjtë. Deri atëherë, miru pafshim.